Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Procesi zhvilluar brenda strukturave të Partisë Demokratike për përzgjedhjen e kandidatit për zgjedhjet e ardhshme vendore në Durrës ka bërë publik edhe emrat e propozuar. Qytetarët tashmë janë njohur me një pjesë të tyre, duke bërë që ata të jenë në gjendje që t'japin edhe opinione se cilin prej tyre do donin ta shihnin si kandidat në garë. Le të ndjekim një numër intervistash të marrë sot në vende të ndryshme të qytetit të Durrësit. Lidhje me kandidatët për kryetar bashkie me emrat që janë përmendur nga Partia Demokratike. Janë Ardian Muka, Arçile Goria dhe Iglicara. Cili mendoni që është më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit? Iglicara. Pse mendoni për Iglin? Po nuk mendojmë kot, po është person që për mua ka më shumë besim. Është njëri që mendoj që e justifikon. Ardian Muka. Pse mendoni për Ardian Mukën? Ato e kam besim që bën atë punë. Një pyetje në lidhje me kandidaturat që ka përmendur Partia Demokratike për kandidatin për kryetar bashkie. Janë tre emra: Ardian Muka, Arçile Goreja dhe Iglicara. Cili mendoni? Gjithë të shkëlqyer dhe Arçile i shkëlqyer. Pse mendoni që duhet të jetë Arçileja në krye të drejtimit bashkisë së Durrësit? Ka bë për Durrësin. Po ju zonjë, çfarë mendimi keni? Po, edhe unë këtë mendim kam se Arçileja ka qenë kryetar bashkie, ka punuar mirë. Nga emrat që janë përmendur nga Partia Demokratike, Ardian Muka, Arçile Goreja apo Iglicara? Iglicara. Pse mendoni për Iglicara? Po, më pëlqen se njëri e këto. Unë që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit, Ardian Muka, Arçile Goreja apo Iglicara? Goreja. Pse? Pse shos mirë këto? Pse sinjor, ja? Për cilin emër jeni ju? Arçile Goreja. Pse mendoni Arçile Goreja? Po, ai është i përshtatshëm për mua. Ai më pëlqen. Kreu i prezencës së Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, ambasadori Florian Rauning, ka zhvilluar një vizit në bashkinë e Durrësit. Ai është takuar me kryebashkiakun Vangjush Dako, me cilin kanë biseduar për çështje të ndryshme. Ambasadori Rauning është ndalur veçanërisht në rolin e Durrësit si port hyrëse në gadishullin e Ballkanit, si edhe në domosdoshmërinë e marrjes së masave nga pushteti vendor që infrastruktura e zgjedhjeve të 21 qershorit të jetë konform standardeve ndërkombëtare. Kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, ka pritur në një takim të veçantë kryetarin e prezencës së OSBE-s në Shqipëri, Florian Rauning. Kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, i ka bërë një ekspozet të shkurtër resurseve ekonomike dhe turistike të qytetit të Durrësit, duke u shprehur se me reformën territoriale, tashmë Durrësi me një shtrirje më të madhe nën administrimin e bashkisë, do të ketë më tepër potencial zhvillimi në të gjitha fushat, sidomos në sektorin turistik. Ndërtimi i zonave të reja kërkon përmirësim të infrastrukturës, kërkon shërbime më të mira, pastrime, gjetprim, sepse edhe kërkesat e atyre janë në rritje. Kështu që po mundohemi të gjejmë ato të mesme në art për të kënaqur dy palët, edhe rritje pavësisë, po edhe shërbimi që jave. Nga ana e tij, kryetari i prezencës së OSBE-s, Florian Rauning, u shpreh se qyteti i Durrësit është një pikë kyçe në të gjithë rajonin e Ballkanit dhe ka potenciale të mjaftueshme për të qenë një ur lidhse mes Europës lindore dhe asaj perëndimore. Lidhur me zgjedhjet e ardhshme vendore, Rauning u shpreh se administrata shqiptare ka përgatitjen e duhur teknike për të zhvilluar zgjedhje korrekte të ndeshme dhe në standardet e kërkuara. Durrës jo vetëm për Shqipëri është një hyrje apo një port, tamam, por është edhe për rajonin, por edhe më tutje në për Evropën lindore, ka potencial të jetë një urë lice midis Evropës perëndimores dhe Evropa lindore. Prandaj më duket këtë procesi i Berlinit që po zhvillohet tani është shumë rëndësishëm dhe Durrës mund të jetë një pikë kyç, jo vetëm në Ballkan, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në gjithë rajonin e Ballkanit. Çfarë konsiderojmë pozita, që është pozita gjeografike shumë e favorshme, po edhe infrastrukturat që po ofruat, apo mund të ofruat potencialisht. Për zgjedit jam i bindur që jo vetëm në Durrës, po në Shqipëri, administrata është përgatitur, apo ka potencial të bën, të zhvillon zgjedit të mirë nga në teknike, si që kemi parë me zgjedit parlamentare të kaluar, dhe
kuptohet që me ndryshimet në reformën territoriale duhet ca adaptime, po jam I bindur që teknikisht dhe gjithë administratët dhe jetë përgatitur për të bërë zgjedhjet sa më të mirë që ka mundësi. Më pas kreu I prezencës së OSB-s në vendin tonë Rauning, në shoqërinë e kryebashkiakut Dako dhe disa deputetëve të Durrësit, bëri një vizitë në territorinë e policisë kufitare dhe migracionit në portin e Durrësit. Mbrojtja e konsumatorit mbetet qëllimi kryesor I punës së autoritetit kombëtar të ushqimit, nisur edhe nga shqetësimet e publikut të cilat shpesh janë bërë edhe objekti kronikave në edicionet tona të lajmeve. Pranë autoritetit kombëtar të ushqimit në Durrës mësohet se vetëm gjatë 2 muajve të fundit janë kryer më shumë se 400 inspektime. Objekti I kontrolleve të ushtruara ka qenë zbulimi I shkeljeve dhe garantimi I sigurisë ushqimore për konsumatorët. Kontrolli I vazhdueshëm në të gjitha subjektet tregtare dhe rritja e numrit të inspektimeve në terren në bazë të një plani pune të mirë koordinuar garanton standarde më të larta në cilësinë dhe sigurinë ushqimore për konsumatorët, ku në fokus të punës janë kryesisht njësitë me bazë më të madhe risku. Fokusi jonë do qëndrohet dhe është I përqendruar sidomos në produktet me origjinë shtazore, produktet e mishit, produktet e qumshit dhe në produktet të veta, të cilat kanë dhe në riskun më të lartë e trajtuar nga ana jonë. Ishte një rësi e parë që u vu nga drejtoria e përgjithshme dhe nga drejtori, e filmosur kjo nga ministri, e cila do bëhet një shmënda në 12 muaj të vitit, e cila do jetë fokus I punës tonë për vitin 2015. Për të rritur, në sa më shumë sigurin dhe standardet e konsumit të ushqimeve në qarkun e Durrësit. Mëtej në fjallën e ti, drejtori Murto shprehet se në punën e institucionit që I drejton, konsumatori mbetet primar duke kërkuar një bashkëpunim akoma më të ngushtë për të arritur në ato standarde ku garantohet plotësisht cilësia dhe siguria e produkteve ushqimore për konsum. Konsumatorët të cilët konsumojnë këto produkte të përditshme në gjithë qarkun tonë, të jetë partneritet me ne, për çdo pa rregullsi, për çdo pa ushqim që nuk përgjigje standardeve të duara të denoncojnë pran drejtorisë tonë, pran numrit jeshil që është në drejtorinë e përgjithshme të AKU-s me numër 0875-75 për çdo lloj problematike që kanë, sepse është e gjerë dhe është fokusi I ushqimit është I përditshëm për të gjithë ne si konsumatorë. Prania e inspektorëve të autoritetit kombëtar të ushqimit në terren ka ardhur gjithnjë në rritje, ku vetëm në 2 muajt e parë të këtij viti janë kryer mbi 400 inspektime në gjithë qarkun e Durrësit. Universiteti Aleksandër Mojsiu I Durrësit ka dorëzuar diplomat e ciklit të dytë të studimeve të larta studentëve të Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridike. 150 student pas një periudhe 2 vjeçare studimesh morën në dorë diplomat, e cila I vendos ata në një pozicion edhe më të mirë përballë kërkesave të tregut të punës. 150 studentë të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës kanë mbyllur ciklin e dytë të studimeve universitare duke u diplomuar me titullin Master I Shkencave si dhe Master Profesional. Ky titull jo vetëm të jep akses në tregun e punës, por një herëzi të jep dhe statusin shoqëror e profesional, pasi është kurorëzimi I njohurive të thelluara në praktikë dhe teori të ndërthurura edhe me trajnime për kërkime shkencore. Në fjallën e ti, rektori Mitat Mema nënvizoi rëndësinë dhe përmasën që dita ditës Universiteti I Durrësit po merr në botën akademike shqiptare duke theksuar edhe rëndësinë e diplomimit të studentëve në këtë ceremoni. Natyrisht është një arritje shumë e madhe për Fakultetin e Shkencave Politiko-Juridike, por ashtu dhe për Universitetin Aleksandër Mojsiu. Por mbi të gjitha është një arritje shumë e madhe për ju personalisht të nderuar student të lauruar, është një arritje shumë e madhe dhe jam I bindur që me përgatitjet teorike dhe praktike që keni marë në të dy format e studimit, master profesional dhe master shkencor, dhe me kontributin që ju jepni, sepse mbi 90% e juaja në informacionin ton janë të punësuar, me kontributin që ju jepni ku punoni, ndihet vula, ndihet dora, ndihet kontributi I Universiteti Aleksandër Mojsiu në përgjësi dhe në mënyrë të veçantë I Fakultetit Shkencave Politiko-Juridike dhe I dy departamenteve. Në takimin festiv nga të pranishmit u nënvizua fakti se Universiteti Aleksandër Mojsiu I Durrësit tashmë një markë e njohur arsimit shqiptar
dhe kjo ceremoni është dëshmi e qartë e këtij zhvillimi. Programet e studimit të ciklit të dytë master i shkencave dhe master profesional i pajisin të diplomuarit me njohuri të thelluara dhe me trajnimin për kërkimin shkencor në një fushë brenda specialitetit. Përmbytjet e zonave periferike në Durrës janë kthyer tashmë në një dukuri që shfaqet sa herë që bie shi. Arsyet janë të shumta për bllokimin e kanaleve kulluese të ujrave të larta, është shkaku kryesor i gjendjes që krijohet. Një kanal i tillë shtrihet edhe përgjatë zonës së plazhit, por ai është thuajse krejtësisht i bllokuar. Ndërkohë, pavarësisht se dihet që mos funksionimi i plotë i tij sjell përmbytjen e një pjese të plazhit, asnjë mas nuk është marrë për ta pastruar atë. Gjendja paraqitet e rënduar në zonën e plazhit, veçanërisht në pjesën nga ura e Dajlanit deri në sektorin Apollonia, nga ana tjetër e trasesë së shinave të trenit. Shirat e vazhdueshëm që bien kanë bërë që niveli i ujit në kanalin kullues të rritet. Rritja e këtij niveli jo pak herë ka shkaktuar dhe përmbytje të shtëpive pranë. Ky kanal që ka një gjatësi prej rreth 4 kilometra dhe përshkon gjithë zonën e plazhit, është ndërtuar në vitet 60 për të shërbyer si mundësi për kullimin dhe largimin e ujrave të rreshjeve drejt detit. Por për disa vitesh, tashmë, ky kanal është krejtësisht i bllokuar. Për më tepër, askush nuk ndërhyn për ta pastruar atë. Prej vitesh, kanali ujrave të larta e ka humbur funksionin e tij, duke u kthyer në vend depozitimi të ujrave të zeza të objekteve të ndërtuara në atë zonë. Njëkohësisht, objektet e ndërtuara i kanë zënë frymën kanalit, pasi themelet e tyre janë vendosur deri në bregun e tij. Sipas banorëve të zonës, pavarësisht se bashkia e Durrësit është vënë në dieni të gjendjes dhe është kërkuar që të ndërhyjë për të ndihmuar në disiplinimin e ndërtimeve përgjatë kanalit, asnjë veprim nuk është ndërmarr deri më sot. Mos ndërhyrja në kohë autoriteteve përgjegjëse për pastrimin e tij do të shkaktojë përmbytje gjatë stinës së dimrit dhe gjatë stinës së verës do të kthehet në një vatër të prapjeve të infeksioneve. Jemi në kulmin e virozave të stinës dhe shpeshherë mjafton një temperaturë lehtë që shumë prej nesh të përdorin antibiotik pa u konsultuar me mjekun. Sigurisht që edhe Durrësi nuk bën përjashtim nga ky fenomen i cili për fat të keq nuk është vetëm shqiptar, por edhe global. Përballë këtij rreziku, të cilin e ka pranuar përmes një studimi të vetin edhe Instituti i Shëndetit Publik, mjekët bëjnë thirrje për përdorimin e antibiotikëve vetëm me rekomandimin e mjekut specialist. Mundësitë e baktereve për të rezistuar antibiotikëve tradicional janë më të mëdha se sa mundësitë e shkencës për të zbuluar antibiotikë të rinj. Ky alarm i mjekëve kërkon në radhë të parë ndërgjegjësimin e secilit prej nesh për të mos e tepruar në përdorimin e antibiotikëve ose akoma më keq përdorimin e tij vetëm sipas mendjes tonë. Në kulmin e virozave të stinës, të cilat kanë goditur Durrësin, jo rallëherë vjet re një fenomen i tillë, ku antibiotikët merren për fat të keq edhe për një grip të lehtë që kalon pa komplikacion. Në këtë drejtim, deklaratat e bluzave të bardha në Shqipëri apo edhe ato të strukturave të Ministrisë së Shëndetësisë kanë qenë gjithnjë në sinkron të plot me homologët e tyre botëror. Rezistenca gjithnjë më e madhe e mikrobeve ndaj antibiotikëve po shndërrohet në një rrezik të madh. Kjo çështje është marrë shumë seriozisht nga autoritetet botërore sanitare. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Organizata Federale e Shëndetësisë ka vlerësuar se rezistenca e baktereve ndaj antibiotikëve shkakton çdo vit të paktën 23.000 të vdekur, shifër kjo e përafërt me të vdekurit nga armët e zjarrit. Nëse nuk tregohemi të kujdesshëm, shumë shpejt do të gjendemi në një epokë post-antibiotike, një epokë në të cilën këto ilaçe mrekullibërëse të shekullit të 20 nuk do të jenë më të efektshme, ka deklaruar drejtori i këtij institucioni Tom Frieden. Ndërsa në Britaninë e Madhe, këshilltarja e qeverisë mbi shëndetin, Sally Davis, e konsideron rezistencën ndaj antibiotikëve si një rrezik botëror, të njëjtë me terrorizmin dhe ngrohjen globale. Por ky fenomen fatkeqësisht është mos e natyror. Shfaqja një procesi seleksionues të elementëve që kanë pësuar mutacion tek bakteret, duke i bërë këto të fundit rezistente ndaj mjekimeve. Infeksionet nuk i përgjigjen më trajtimeve. Kjo gjë bën që një sëmundje të dojë më shumë kohë që të trajtohet dhe rrit përqindjen e mundësive për të vdekur.
Deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Luan Ramaj ka kërkuar sot prokurorisë të krimeve të rënda të zbarë deri në fund të vërtetën e pretendimeve të deputetit Tom Doshi. Sipas Ramës, personi që tani pretendohet nga Doshi si vrasës i paguar është një sëmur mendor. Teksa ka komentuar këtë fakt, deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim ka deklaruar se tani edhe vetë Doshi duhet të akuzohet për dhunimin e të drejtave të personave me tmeta mendore. Farsa e Tom Doshit mbriti dje në një pik qesharake apo në një moment grotesk, pasi deputetin në fjalë, me qënë se dështoj të prodhonte një vrasës nga fushkruja, ka gjetur apo ka sajuar më mirë një të ashtu quajtur vrasës nga skrapari. Mirë po, ajo çfarë është e rëndësishme dhe që duhet ta dinë qytetarët e këtij vendi, lidhet me faktin se pse rezulton që vrasësi i ashtu quajtur vrasës nga ana e Tom Doshit, i cili u bë i njohur dje, pra Petrit Çinari, rezulton të jetë një ismur mendor i trajtuar si i tillë nga institucionet e specializuara shëndetësore të vendit. Kësisoj, e gjithë kjo farsë, njerëzish në gjendje alicinative dhe karakteropatike, është ndruar përfundimisht një parodi qesharake, e cila duhet marrë fund sa më shpejt dhe më njëherë. Në këto kushte është detyrë parësore e organit të akuzës, pra e prokurorisë, të hetoj me konsistencë, me panshmëri, bazuar vetëm në ligj dhe jashtë ndikimeve dhe presioneve që përpiqet të ushtrojnë mbi organin e akuzës segmentet të tilla alicinative dhe karakteropatike, për të mbyllur një herë mirë këtë parodi dhe për të vënë përpara drejtësisë cilin do që është i implikuar në një marrëzi të tillë. Dua të bëj të qartë një gjë tjetër. Ligji shqiptar e dënon penalisht keq përdorimin apo përdorimin e të smurve në kundërshtim me atë çfarë paracakton protokolli i trajtimit të tyre. Prandaj, meqense ja këtu është edhe kartela klinike e vrasësit të radhës, meqense jemi përball edhe një shkelje tjetër të ligjit, është e rëndësishme që organi akuzës ta bëjë edhe këtë element pjesë të hetimit vet, duke e thelluar hetimin edhe tek manipulimi dhe keq përdorimi i të smurve. Parlamenti Europian dhe Bashkimi Europian kanë bërë të ditur mbështetjen për iniciativën e Partisë Demokratike për dekriminalizimin e politikës shqiptare. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte i ftuar në Strasburg në konferencën me temë zhbërja e standardeve demokratike dhe sfidat e Shqipërisë në integrimin europian. Lideri i opozitës ka folur për një sër shqetësimesh me të cilat përballet aktualisht vendi, shqetësime të cilat ai ndau edhe me eurodeputetët e grupeve më të mëdha parlamentare në Parlamentin Europian. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë i ftuar nga grupi pan-evropian i Parlamentit Evropian në konferencën me temë zhbërja e standardeve demokratike dhe sfidat e Shqipërisë në integrimin evropian. Tema e takimit të sotëm është përcaktuar disa muaj më parë. Kjo temë reflekton shqetësimin e madh të Bashkimit Evropian për zhbërjen e standardeve demokratike në Shqipëri, për zhbërjen e shtetit ligjor, goditjen e vendimeve të gjykatave, kapjen e institucioneve të pavarura, klimën jo konstruktive që shumica ka krijuar në raport me opozitën, goditjen e drejtave të njerëzit, e shumë probleme tjera me cilat Shqipëria është ndeshur në këtë vit e gjysëm sa i përket standardeve demokratike. Por siç mund ta imagjinoni, vëmendja e bashkëbiseduesve, e gjithë europarlamentarëve dhe institucioneve të tjera, përfaqësuesve të tjerë të institucioneve të larta të Bashkimit Evropian që kam takuar, është përqendruar thuajse tërësisht në zhvillimet dramatike në Shqipëri në 10 ditët e fundit. Lideri i opozitës në Shqipëri, Lulzim Basha, ka folur në Strasburg për një sër shqetësimesh aktuale me të cilat përballet aktualisht vendi. Shqetësimet për situatën politike në vend dhe domosdoshmërinë e procesit të dekriminalizimit, Basha e ndau dhe në takimet e zhvilluara me komisionerin për politikën fqinjësore evropiane dhe negociata për zgjerim, Johannes Hahn, eurodeputet të grupeve më të mëdha parlamentare të Parlamentit Evropian.
Basha ka theksuar se akuzat e hedhura në gjirin e mazhorancës për skenar vrasjes dhe larje sapesh kanë tronditur thellë jo vetëm Parlamentin Evropian, por edhe institucionet e tjera evropiane, të cilat mbështesin pa hezitim dekriminalizimin e plot të politikës shqiptare. Plasja e skandalit brenda mazhorancës, sipas cilit prej 6 muajsh kryetari kuvendit është i akuzuar për vrasjen e dy deputetëve me pagesë, ndërsa kryeministri dhe ministri brendshëm janë përpjekur ta fshehin, ta mbajnë të fshehtë këtë ngjarje, si nga opinioni publik ashtu dhe nga procesi i duhur ligjor, është një tronditje e thellë, ka shkaktuar një tronditje të thellë në institucionet e Bashkimit Evropian, tek europarlamentarët, tek përfaqësuesit e këtyre institucioneve. Janë këto institucione që kanë dhënë mbështetje për dekriminalizimin. Është Parlamenti Evropian që u angazhua në fund të vitit kaluar për dekriminalizimin. Dhe sot, këtu në Strasburg, në pranit këtyre institucioneve, është theksuar nga bashkëforcit e mi se nevoja për dekriminalizimin e politikës shqiptare është më akute se kur më parë. Kjo klim e pa precedent e penetrimit të krimit deri në kupolin e shtetit është shumë shqetësuese, por nga ana tjetër është një mundësi e madhe. Kanë theksuar bashkëforcit në takimet që kanë pasur me ta bashkëbiseduesit për të bërë një pastrim me rënjë të politikës shqiptare nga krimi dhe lidhjet me krimin. Ndaj kam gjetur mbështetje të plotë, mbështetje të jashtëzakonshme do të thoja, për iniciativën e Partisë Demokratike për dekriminalizimin e politikës shqiptare, një mbështetje të fortë për aleancën e Partisë Demokratike me qytetarët shqiptarë, për të dhënë një mesazh të fortë qeverisjes Rama Meta se kështu nuk ecet më përpara, se kështu nuk do të ecet më përpara, se vetmja rrugë për Shqipërinë drejt integrimit evropian, drejt standardave, drejt mirëqenies, është ndarja një herë e përgjithmonë e politikës nga krimi. Dhe kjo nuk arrihet duke mbyllur hetimet shpejt e shpejt, kjo arrihet duke i hapur hetimet, duke i treguar shqiptarëve me transparencë çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur, si ka ndodhur, cilat janë motivet e kësaj sjellje kriminale në gjirin e mazhorancës, duke vënë përgjegjësit para ligjit dhe duke dalë para shqiptarëve me një ofertë të re. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Pavarësisht fushatave të her pashershme për pastrimin e mjedisit, mungesa e sankcioneve bën që gjendja të mos ndryshojë. Në rajonin e Matit, Lugina e Lumit të Shkopetit dhe veçanërisht Liçeni tregon një nivel të lartë ndotjes si pasojë hedhjes së mbeturinave të ndryshme urbane. Zona nëpër të cilën kalon Lumi i Shkopetit është e njohur për potencialin e saj turistik, por niveli i lartë ndotjes vetëm sa ul mundësitë e zhvillimit të këtij sektori të rëndësishëm të ekonomisë. Hedhja mbeturinave pa kriter në vendin tonë nuk është një risi, por ajo çfarë të shqetëson më shumë është vazhdimësia e këtij fenomeni. Edhe pse u nisë fushat për pastrimin e territorit nga mbeturinat e ndryshme urbane, ajo nuk qe e efekshme në të gjithë vendin. Një situatë problematike paraqet edhe Lugina e Shkopetit, një lugin e cila për nga vetë pozicioni gjeografik është tërheqëse jo vetëm për vendasit, por edhe për të huajt. Por kur përballë ke një panoramë të tillë dhe afër mbeturina nga më të ndryshmet, situata ndryshon. Po thuaj se gjithë bregu i liçenit të Shkopetit është i ndotur duke mbartur mbeturina nga plastmasët, kartonat e deri tek peshqit e ngordhur apo peshqit e prishur. Pjesa më problematike është pranë burimit në të cilin dalet po thuaj se çdo mjet që kalon në këtë rrugë, ndërsa banorët e zonës fajsojnë shtetin i cili duhet të gjobit personat apo subjektet që e ndotin këtë mjedis. Problem është çdo gjën, po nuk i ka fajet kërkush, veç i ka shteti. Pse nuk s'në kam gjetë asë herë, jam 62 vjeç, asë nuk zinet pseja. Ma televizioni ka ngritur disa herë këtë problem, por deri tani askush nuk ka marrë masa që të paktën të mos shtohen stogjet e mbeturinave në këtë zonë kaq të veçantë. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Në afërsi të qytetit të Barit, shpërthimi një bombe të vendosur pranë një qendre lojrash elektronike ka shkaktuar plagosjen e 7 personave, njëri prej të cilëve në gjendje të rëndë. Autoritetet kanë bërë të ditur se vendosja dhe shpërthimi i bombës janë tregues të luftës mes klaneve të ndryshme mafioze, të cilat përpiqen të zgjerojnë territoret që kontrollojnë. Deri tani autorët e këtij krimi ende nuk janë zbuluar. 7 persona kanë mbetur të plagosur nga shpërthimi një bombe të vendosur në mjediset e një sallë lojrash elektronike në Altamura në afërsi të Barit në Itali.
njëri për tyre ka marrë plak të rënda në kokë e ndodhet në gjendje kritike. Ngjarja ndodhi pak para mesnatë e në momentin e shpërthimit në mjediset e qendrës e lojrave ndodheshin 15 persona. Sipas hetimeve të para, bomba ishte vendosur pran hyrjes kryesore. Autoritetet policore dhe prokuroria antimafias kanë nisur hetimet, pasi shpërthimi I bombës konsiderohet dëshmi e qartë e luftës mes klaneve mafioze për kontrollin e territoreve. Në mbledhjen e provave të para materiale ka rezultuar se një person, ende I pa identifikuar, është afruar pran qendrës së lojrave elektronike, ka hyrë brenda për të shmangur çdo lloj dyshimi e më pas teksa ka dal, ka lënë një pako në afërsitë të hyrjes kryesore. Nga forca e shpërthimit mendohet se bomba kishte të paktën 1 kg dinamit, por dëmet nuk kanë qenë fatale, pasi bomba ishte e ndërtuar nga inxhinier jo specialist. Por për masa e përplasjes mes klaneve mafioze, duke përdorur kështu edhe bomba, ka vënë alarm forcët e ruajtjes së rendit për nevojat e një përgjigje të shpejtë kundër kriminalitetit të organizuar. Vjen të mbetet plot enigma vrasja liderit të opozitës ruse Boris Nemtsov. Pak ditë më parë arrestuan 5 persona si autor të dyshuar të atentatit, ku 2 prej të cilve edhe kishin pranuar krimin. Por tashmë vetë ata e kanë rrëzuar atë deklaratë duke thënë se ishin detyruar me forcë për të pranuar akuzën. Kjo deklaratë e tyre erdhi pas vizitës në Burg të një përfaqësuesi të Komisionit Publik për të drejtat e të burgosurve. Na kanë detyruar duke na dhënuar fizikisht të pranojmë një krim që nuk e kemi kryer. Kjo ka qenë deklarata e bërë nga njëri prej 5 të dyshuarve për vrasjen e liderit të opozitës Boris Nemtsov. Zaur Dadayev ka mohuar krimin edhe pse disa ditë më parë rrëfeu dhe pranoi kryerjen e vrasjes. Sipas tabloidit Moskovsi Komsomolets, Komisioni Publik për të drejtat e të burgosurve ka vizituar Dadayev dhe kushërind Anzore Shagit Gubashev në burgun Lefortovo në Moskë. Nëpërmjet kësaj vizite Shagit ka rrëfyer se ka qenë I detyruar të pranojë vrasjen. Ata vazhdonin të bërtisnin e ke vrarë ti Nemtsov, unë përgjigjesh ajo, tregon ish zëvëndës komandanti një batalioni Çeqen, duke treguar dhe shenjat e dhunës dhe të prangave në duar dhe këmbë. E I ka vjuar mëtej duke deklaruar se me njëherë pas arrestit janë kesh trajtuar, por në burg janë trajtuar mirë. Më pas a I rëfen se ndodhi në Çeqeni kur mori vesh për arrestimin e kushëriri të ti Dadayev. Më tha nëse do të pranosh krimin, do të të lëm të lirë, pranova, duke menduar se do të shpëtoja, thot Shagit, duke shtuar se donte të arrinte në Moskë gjallë, pasi nuk dëshironte të përfundonte si Shavanov, një mik I tij skuadrës, I cili ka vrarë veten me një granatë. Mendoja se do të më sillni në Moskë që më pas të tregoja të gjithë të vërtetën në gjykatë, por prokurori nuk më dha mundësi as të flas. Kam luftuar kundër krimit dhe kam mbrojtur interesat e Rusisë për 11 vjet dhe si përfundim nuk më dhan mundësi as të flas, sepse nuk kam pasur mundësi të studioj kodin penal. Por kush mund të provojë se jam I pafajshëm? Me mua ishte Ali Matjev, ai mund ta konfirmoj këtë gjë, por ku është ai? Më 28 shkurt më pushuan nga puna dhe një javë më pas e pash veten hero dhe kriminali rrezikshëm, përfundon Gubashev. Militantët e shtetit islamik kanë rrëmbyer 9 punëtorë të një kompanie të nxjerrjes së naftës në Libi, pasi kanë sulmuar zonën naftëmbajtëse. Militantët fundamentalist kanë rrëmbyer punëtorët të cilët I përkasin kombësive të ndryshme, si çeke, filipinase, ganeze dhe njëri mendohet të jetë shtetas amerikan. Burimet qeveritare në Libi kanë bërë të ditur se ky është sulmi radhës së xhihadistëve të shtetit islamik, sulmi I cili e ka tensionuar edhe më tepër situatën në vend. 9 punëtorë të një kompanie të arit të zi në Libi kanë rënë duart e militantëve të ISIS, ata kanë sulmuar zonën e naftës dhe më pas kanë marrë pengjet. Këta të fundit mësohet të jenë të nacionaliteteve të ndryshme, si çek, filipinas, ganez dhe njëri që mund të jetë shtetas amerikan. Duket se plani rëmbimit të shmenduar mirë nga militantët e ISIS, ata kanë shfrytzuar turnin e natës, kur punëtorët ishin roje për kompaninë austriake të naftës Vaos. Deri tani bëhet e ditur se subjekti ku përpunohet ari I zi është aleati I ngushtë I qeverisë libiane, e ndërka qeveria Libis ka fajsuar me njëherë gjihadistët e ISIS për sulmin, duke e cilësuar si një kërcënim të radhës. Rëmbimet vinë në një situatë të përkeqësuar mes ushtrisë libiane dhe grupit ekstremist. Ndërkohë që kërkimet për gjetjen e pengjeve vijojnë, në këtë operacion Libis janë bashkuar edhe autoritetet filipinase dhe ato austriake. Burimi kryesor I të ardhurave për lindjen e mesme janë pikërisht kompanitë naftës, kështu që edhe pengmarrja jo më kot ndodhi aty. Vetë krerët e xhihadit kanë deklaruar synimin e tyre për të pushtuar
shpenzuar të gjitha burimet e arit të zi, pasi për ta kjo përkthehet në fuqi të madhe ekonomike, i ndihmon për të mbajtur rrjetin e tyre të mirë organizuar, por jo vetëm. Ndërkaq nga ana tjetër 6 biznesmen sirian po përballen me sanksione nga Bashkimi Evropian, pasi kanë bler naftë nga Shteti Islamik për qeverinë e presidentit Bashar al-Assad. Militantët, të cilët zotërojnë një të tretën e Sirisë dhe Irakut, po zgjerojnë politikat e tyre për një fuqizim edhe më të madh të kalifatit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0510 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.